Sotisa Diku, më thoni dhe ju identuaj, a është ky refuzim i Kurtit vetëm si vimësi dhe produkti marrë nga përplasja me Ramën dhe sa mund të zgjasë kjo histori? Pra, a pret deri në tetor kur do duhet ritakohen për samitin? Po, faktikisht, ajo që mund të theksojmë aktualisht është se raportet midis Kosovës dhe Shqipërisë apo Prishtinës dhe Tiranës zyrtare janë, si më thonë, në nivelin më të ulët të mundshëm. Kam bërë që do më thonë vetëm të shpallet luft dhe shta Kosova Shqipërisë apo e këndër ta Shqipëria Kosovës, sepse raporte më të këqija ndër vite nuk ka pasur asnjëherë midis Kosovës dhe Serbisë. Dhe si të tila, këto raporte dhe më thonë natyrisht që ka nisur me provokime dhe lëndime nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe si kundër përgjigje, pastaj kanë ordër, sidomos pas anulimit të mbledhjes së dy qeverive së fundmi nga Tirana zyrtare dhe kësaj kemi pasur një kundër përgjigje dhe i natit theksuar nga Albin Kurti me qëllime dashakece, por konsideroj që kjo nuk është të më thonë në frymen e asaj që një farform me quhet shtetë formim dhe si më thonë si një bështet asi Kosovës, Albin Kurti është duke trajtuar dhe më thonë çështjen e Kosovës dhe Shqipërisë si kurse të ishte në opozitë. Tani ajo është lideri i shtetit Kosovës, kryeministër dhe përfaqëson interesat të shtetit Kosovës. Andaj, unë mendoj që forma se si ka zgjedhur zoti Kurti të injoroj, si më thonë do të bëj lojra politike të natëve me zotin Rama, është mira më e keqe se si mund përfaqëson interesat e qytetarëve të Kosovës në politikën e jashtme, pasi që ne dim që çdo gjë që bën qeveria për brenda është interpretim në politikën e jashtme dhe kësisoj dhe mund punë të brendshme, kësisoj bën punë të jashtme. Sigurisht dhe në funksion të agendave armike ose rivale. Zotja Andoni, më thoni, edhe për sa kohë kryeministrat ose liderët tanë do të kenë luksin që për inatë dhe mblefe personale të bëjnë zgjedhje selektive të atila që nuk shkojnë konform agendave kombëtare askund? Shikoni, ka një asimetri shumë të madhe, që unë mendoj që zoti Rama mund ta kalonte me mbledhjen e qeverive. E thash edhe erën e kaluar që ishte e mundur që brenda formatit të mbledhjes të bësh një format tjetër, kokë në kokë dy kryeministrat. Zoti Andoni, ju e keni fjalën për anulimin e mbledhjes së përbashkët të dy qeverive. Por në fakt, duhet rregujtuar një element shumë i rëndësishëm. Propozimi i parë që erdhi nga pala shqiptare dhe kryeministri Rama ishte modifikimi i formulës, që do thoshte propozimi nuk fliste për anulim, po për takim mes dy kryeministrave, dy ministrat e jashtëm dhe ministrat e mbrojtjes. Pra, pak a shumë i përafërt me versionin tuaj. Jo, ju kuptoj, por unë i përmbahem prap parimit bazë, mënyrën se si do të takoheshin, dhe në takimet e tjera, ka pas takimet ministrave, dhe në një moment saktuar janë veçuar dy kryeministrat që ndajnë det me njëri tjetrin. Po kjo a do ta përjashtonte mundësinë e takimit me styret? Absolutisht, kjo ishte gjëja më e thjeshtë në qovë se kishte predispozit. Por duket pra ishte munges vullneti? Munges vullneti. Dhe jo problem propozimi? Munges vullneti. E para unë mendoj që zoti Rama përsëri duhet të jetë pak më i hapur me Kosovën, sepse akoma mbi Kosovën është shumë e rëndë ideja që i faturohet atij për sa i përket njohurisë që kishte për ndarjen e kufive. Dhe kjo është shumë e rëndë për Kosovën. Me tingëllon si një hakmarrje e vjetër për shkëmbimin e territoreve. Jo, kjo është më shumë pastaj vjen ke pjesa protagonizmit. Të dy, qoftë zoti Rama, qoftë zoti Kurti vin nga një familje ideologjike. Është familja e majtë që gjithmoni ka këto konflikte, por kanë dhe një konflikt tjetër shumë të madh prej pjesës shumë të barabartë me njëri tjetrin. Çuditërisht, luftrat më të ashpra janë luftrat brenda llojit. Çdo të thotë, zoti Kurti dhe zoti Rama janë të plot fuqishëm në vendet e tyre. Zoti Kurti dhe zoti Rama janë përfaqësues të smajtës dhe majta gjithmonë i ka këto probleme. Por në rastin e Kosovës, unë po mendoj që përveç këti karshilëkut që bën zoti Kurti, që është fare i papranueshëm, mendoj që zoti Rama prapë duhet të ishte më i kujdesshëm. Edhe diçka. Nuk mund të flasësh... Çfarë tjetër mund të quaj në kufit e tolerancës për kryeministrin Rama në raport me Kosovën në këto momente? Po, nuk mund të flasësh me Kosovën si kur je vënd i bashkimit Europian dhe si kur je vënd eksplicit i NATO-s. Sepse vendi NATO-s... Ishte kjo gjuha apo ishte retorika paternaliste që e kemi dëgjuar shpesh? Kjo ishte gjuha. Zoti Rama e di shumë mirë që nuk ka vendam. Për fatin tonë të keq, Kosova nuk e pranon vendi jam. Dhe është thënë shumë dhe nga njerëz të cilët janë marrë qoftë me procesin e negociatave, qoftë me procesin e shtetëformimit të Kosovës që ka filluar
para shpalljes së pavarësisë së Kosovës, sepse puna për Kosovën ka dekada që bëhet, që çështja shqiptare është çështje policentrike, nuk është Tirana kryesore dhe Shkupi me Prishtinën janë mbështetëse. Pra ju thoni se ka shpërndarje të barabartë të rëndësisë? Ka shpërndarje, do më thënë çështja shqiptare që është në mënyrën se si gjykohet në Prishtinë, ka qenë tjetër me çështjen shqiptare në Tiranë dhe kri tjetër në Maqedoni. Se këshu janë kushtet, nuk është puna se është dashu. Ne kemi vetë... Pra, duhet pasur ndërgjegje për qënit barabartë, zotit Sadiku? Po, i krejt vetëm i zotit Kurti, i zotit Roma për faktin që Zoti Kurti shpesherisht e i pa dëgjushën në raport me kërkesat, jo vetëm të aliatëve për ndihmor shtetëve të bashkurat Amerikës dhe Unionit Europian, po dhe të vetë Shqipëris ku në disa raste potencojë dhe Zoti Roma që ka kërkuar takime, si më thonë, kështë sy me sy, takime të mbyllëra, takime dhe më thonë që mund të mbohën dikun jashtë medjave në përzyra që të shikohet një mundësi rrëdhdaljes nga kriza e Kosovës në veriju në saj, ose më thonë Zoti Kurti në gjitha format ti ka nashkaluar një takim me Zotin Roma, dhe si me thonë, për të ka qenë si me thonë e pa mundshme që ta bin një formë si një tjetër Zotin Kurti, që ti jep një mundësi plus që mos dhije deri tek mosat për sankcionit që i bëri Unioni Europian dhe i Kosovës. Pra ndej, në këtë pjesën e fundit, mendoj që nuk ka faj Zotin Roma shumë, une Zotin Roma ma te i për e shas si një lejt, dhe më thënë, ju e potencua që ati nuk me bije të aman të qenërit vetëm kryeministrë e Shqipërisë, dëshirën të ta zyraj fëqinë ti politike në tërë hapsiren shqiptare si në Shkop, Prishtinë, kështë më rallë, dhe në këtë drejtim ne kemi një konkurencë me dhe Zotit Kurti dhe Zotit Roma, se cili po e shtrinë, se më thënë, hapsiren dhe influencën e ti. Që ka qenë shumë shpesh tem diskutimi, po Zotit Sadiku, Zotit Andoni me sa kuptoj, thotë se ka pasur iniciativa, gjithësi janë ignoruar në vijimësi nga kryeministri Kurti. Do të shpjegoj diçka, është e vërtet kjo që thotë Zotit Sadiku, që Zotit Rama ka një protagonizm që do të mbuloj gjithë çështjen shqiptare. Dhe këtë e mbështet shumë fakti që Shqipëria është 111 vjet shtet me institucionet konsoliduara, ka kaluar tre procese, tre sisteme ekonomike sociale të ndryshme. Pra ju thoni se në brum ka një lloj argumenti këtu. Absolutisht, por këtë duhet t'ja them Zotit Sadiku që Zoti Rama konfliktet që ka me Kosovën nuk e ka pasur vetëm me Zotin Kurti, që unë në mendimin tim bashkohem me Zotin Sadiku për këtë që Zoti Kurti në një moment për çështjen shqiptare dhe çështjen e Kosovës duhet i lëri këto. Por Zoti Rama nga ana tjetër pati probleme edhe me Zotin Aradinaj, mos harroni, dhe para syve të ndërkombëtarëve. Kuptohet që Zoti Aradinaj kishte problemet e veta, por gjithsesi ishte çështje e Kosovës. Ti mund ta tërheqësh veç, mund të gjesh mënyra se si të flasësh me si mund të fliste me Zotin Aradine, po s'mund të bënin karshillëk para faktorit ndërkombëtar. Pse? Dhe këtë më falni, nuk do flas. Karshillëk që përfundoi edhe para drejtësisë. Po, jo, përveç kësaj, Alba, një nga akuzat kryesore që i bëhet shqiptarëve është që shqiptarët nuk bëjnë dot shtet. Ndërkohë që ne kemi fatin e madh tani që jemi dy shtete dhe në shtetin e Maqedonisë jemi komb shtet formuar.